Ej, koni mirë. Po ta dho besë që ku marrë tjetër vit. Edhe, a di që ku me bo? Mas pari ku me shku me lyp drejtën tem, jem konë 6 muj ditë në shiko. Te marrë benzin të shtin xhep, jo rrenë dulleveri. 6 muj ditë jem konë, ushtori vesht. Edhe me emër Zotit, ko me marrë benzin edhe do t'ju kallëzoj të tonve, që ky boba u konë. Edhe do të lëshoj Gjermaninë, do të shkoj te Albin Kurti te boba, mi thonë babush, ama benzin, edhe po rri në Kosovë. Unë më takon, o shok, unë më takon, me drejtë më takon. Kofqi s'ma thonë, s'ma thonë që ku me po, po më takon, që i më konë 6 muj ditë. Po bëdoll, kjo nuk ka film, po për i me diçka, o njerëzit e smut, o njerëzit e trend, i më konë 6 muj ditë në shiko me automat. Janë njerëzit gjallë, që boba u konë në Mitrovicë, në që 6 muj ditë. Unë më takon, i keq e i mirë, e di që ma keni i not, ju ju kup zemra, po më takon, penzia më takon, e pasha Allahi ku morë me morë. Ku mi pagu 100 avokata, e veç me jam morë penzinë dhe mi ju kollë zemrën juve hasmin, me thonë qërë ku e letra, qërë ku është ai kartoni. Pse jëm konë, ju që nuk rraj si ju, o majmuna. Ma kup zemrën, ma kup. Kjo është e vërteta, o burë, kjo është e vërteta që ju një, jëm konë, jëm konë, jëm konë.